Shtetet e Bashkuara të Amerikës japin alarmin për sulme të mundshme anti-amerikane. Qeveria amerikane vlerësoi se plani i mbështetur nga Irani për vrasjen e ambasadorit saudit në Shtetet e Bashkuara tregon një fokusim më agresiv nga qeveria iraniane për aktivitete terroriste ndaj diplomatëve të huaj, që përfshin edhe sulme të mundshme ndaj Shteteve të Bashkuara. Qeveria e SBA-s u bën thirrje amerikanëve që jetojnë dhe udhëtojnë jashtë vendit të rishikojnë informacionin kur kanë në plan të udhëtojnë. Zyrtarët amerikan kërcënuan se do të marrin masa të mëtejshme kundër Iranit, pasi autoritetet njoftuan për një komplot nga dy iranian për vrasjen e ambasadorit Arabisë Saudite në Shtetet e Bashkuara. Irani ka hedhur poshtë akuzat dhe Ministria e Jashtme i ka quajtur ato të pavërteta dhe të pabaza. Zyrtarët amerikan thanë se komploti dyshohet se përfshin agjentët e qeverisë iraniane që u përpoqën të punësojnë vrasës meksikan për të sulmuar ambasadorin saudit Adel Al-Jubeir. Autoritetet amerikane akuzuan Mansir Arbabsiar, një 56 vjeçar të naturalizuar amerikan që mbante pasaport iraniane dhe amerikane, si dhe Golam Shakurin, antar të forcës Quds me qendër në Iran. Sekretarja e shtetit Hillary Clinton tha se Shtetet e Bashkuara do të konsultohen me qeveritë e tjera mbi mënyrat për të izoluar më tej Iranin. Përveç dy iranianëve të akuzuar për komplotin, SBA thot se janë implikuar edhe rojat revolucionare iraniane. Ndërkaq zyrtar amerikan deklaruan se ambasada izraelite në Washington ishte gjithashtu në plan për t'u sulmuar. Ndërsa prokurori i përgjithshëm i SBA-s Eric Holder deklaroi se përfshirja e Iranit në këtë komplot është shkelje flagrante e ligjeve amerikane dhe ndërkombëtare. Sipas tij, komploti është organizuar, sponsorizuar dhe drejtuar nga Irani. Ai do të kryhej me eksploziv, por eksploziv nuk u gjetën dhe publiku nuk u rrezikua, tha Holder.